Rockfroku, 54 vjeç, nuk ka qenë efektiv i vetëm i cili mbeti i plagosur gjatë operacionit për kërkimet e parcelave të kanabisit në zonat e thella të Dukagjinit. I plagosur ka mbetur edhe një polic tjetër, i cili gjatë tentativës për t'i ardhur në ndihmë kolegut të tij, ka mbetur i lënduar edhe vetë. Një fakt i tillë është bërë ditur nga ambasada e SBA-s, e cila teksa pasqyron ndihmën e dhënë nga helikopteri KFOR, sqaron se drejt spitalit të traumës janë shoqëruar dy polic shqiptar dhe jo vetëm Rockfroku, siç policia raportoi në njoftimin e saj. Ja çfarë shkruhet në njoftimin e bërë publik nga ambasada e SBA-s në Tiranë. Pas një kërkese për ndihmë nga autoritetet shqiptare për evakuimin mjekësor të dy policëve shqiptar të cilët pësuan një aksident të rënd në një rajon malor në veri të Shqipërisë, misioni i KFOR-it i udhëhequr nga NATO dërkoi në vendin e aksidentit një helikopter Black Hawk nga trupa aviacionit lindor të komandës rajonale të KFOR-it. Ekipazhi mjekësor i evakuimit me ndihmën e performancës së lartë të helikopterit Black Hawk në shpëtimin në ngritje nxori në mënyrë të sigurt dy oficerë të plagosur të policisë dhe më pas u dha ndihmën mjekësore. Pas stabilizimit, personeli i plagosur është transportuar në spitalin e Tiranës për ndihmë të mëtejshme mjekësore, shkruan ambasada e SBA-s. Një ditë më parë, policia shpërndau deklaratën zyrtare ku fliste vetëm për një efektiv të lënduar. Rockfroku, 54 vjeç, u rrëzua në humner për shkak të terrenit mjaft të thepisur dy ditë më parë, teksa shpëtimi i tij është bërë i mundur pas ditën e djeshme. Kjo sepse terreni ka qenë shumë i vështirë. Pas 12 orë përpjekjesh, 54 vjeçari u nxon nga humnera deri në një pikë ku mund të ulej helikopteri apo të bëj tërheqja e tij me litar.